Atëherë të ndëruar përfaqësues të mediave, një dita dhe mirë se keni ardhur. Ashtu si që kemi njoftuar, kryetari i Aliansës për Armiqsinë e Kosovës ka ftuar një konferencë të jashtëzakonshme me një porositë të veçantë, të cilën e lus ta përçon tek ju dhe përmes jush tek qytetarët e Kosovës. Ju faleminderit. Kryetar, fjala jote. Faleminderit Besnik, përshëndetje media, sot ju kam ftuar që t'ju informoj që ju kam drejtuar me letër kryetarit qeverisë të Kosovës, zotit Kurti, Sivian. Pra, i kam kërkuar që me urgjencë të pranon kërkesën e Amerikës për shtyrjen e zbatimit vendimit për targat ilegale në afatin e kërkum dhe të ndërpritem të gjitha veprimet për zbatimin e vendimit në fjalë. Nikosisht i kërkoj kryetarit të qeverisë pranë me këtë letër që deri në marrëveshjen finale mos ndërmerr asnjë veprim që rrezikon sigurinë e vendit, në cilën do pjesë të ti pa koordinim në plotni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ashtu i kam kërkuar kryeministit që të vej kontakt me Këshilltarin Nacional për Siguri të Presidentit Biden, zotin Jake Sullivan, për qatësu dhe saktësu veprimet që shtensionohen situatën aktualet sigurisë në rajon, deri në marrëveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë për njohjen reciproke. Pra janë këto tri kërkesa në letër, të cilat vijnë pas shqetësimit për situatën në veri dhe situatën e sigurisë në brezin kufitar në mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse keni pyetje lidhur me temën, muj me marë, nëse për tema tjera, atëre muj me u taku të herë. Faleminderit. Faleminderit.